Kush mora kjo? Të mos di. Armend. Armend. I nderuari komisioner Varheli, i nderuari ambasador Weidinger, të nderuar pranishëm, të nderuar punonjës të medjave, të nderuar punëtorë shëndetësorë dhe ju qytetarë që po vaksinoheni. Dua të filloj duke falenderuar çdo palë të përfshirë në realizimin e kësaj ngjarje. Teksa jemi duke punuar çdo ditë të zvoglojmë ndikimin dhe shtrirjen e pandemisë COVID-19, kjo sasi e parë e vaksinave Pfizer e kësaj pakuje të dërguar nga Bashkimi Evropian, përveç që është shpresdhënëse, na bën mirënjohës ndaj shfaqjes së përkrahjes së BE-s në përpjekjet tona për një mjedis sa më të sigurt jo vetëm për qytetarët tonë, por edhe për të mirëpritur qytetarët e Bashkimit Evropian. Kjo simbolik me shumë vlerë na jep besimin se rrugtimi jonë, shumë i nevojshëm dhe i qartë drejt BE-s, është i mbushur me miq, ndër të cilët sot do të veçoja dhe falenderoja shtetin austriak së bashku me ambasadën e Austrisë në Kosovë, e cila ishte lehtësuese në këtë proces. Vetëm duke qenë së bashku, mund të fitojmë luftën kundër COVID-19 dhe ky është mësimi nga pandemia e mënyra jonë në gjithë këtë fushat. Sot po rifillojmë procesin e vaksinimit me qëllim që të mos ndalim dhe të vazhdojmë derisa të arrijmë objektivin tonë për vaksinimin e 60% të popullsisë. Ne synojmë që të vaksinojmë grupet të rrezikuara para stinës së verës dhe të vijojmë me pjesën tjetër në përputhje me planin shtetëror të vaksinimit kundër COVID-19. Qeveria është duke punuar pa u ndalur për të rritur furnizimin me vaksina dhe jemi në rrugë të drejtë në përmbushjen e këtij qëllimi. Ne jemi të bindur se në bashkëpunim me vendet e tjera anëtare të BE-s do të mund të vazhdojmë të përfitojmë nga ky mekanizëm i pakosndimse përmes marrëveshjeve të mëtejme. Edhe një herë ju falenderoj për gjithë mbështetjen dhe le të triumfojmë në këtë betejë së bashku e sa më parë. Komisioner Varheli.
Microphone, please. Like this? Yes. Prime Minister, thank you very much. Kryeministër, faleminderit që më pranuat This sot. is a wonderful day. Kjo është një ditë e mrekullueshme për Ballkanin Perëndimor dhe është ditë e mrekullueshme për Kosovën. Shpresoj se edhe ju ndjeheni njëjtë. A heavy task. Ka qenë një detyrë e vështirë që të marrim, të sigurojmë vaksinat, por ja tek janë. Bringing 600 Jemi duke sjell 631.000 vaksina në Ballkanin Perëndimor. Kosova do marr pothuaj 100.000 vaksina nga Pfizer-BioNTech, pra nga partneri më i besueshëm në këtë luftë kundër pandemisë. with this contribution, Me këtë kontribut, the entire healthcare sector, e tërë sektori shëndetësor i Kosovës do të mund të vaksinohet. the first deliveries and the deliveries Me dërgesën e parë dhe dërgesat që do vinë në qershor, ju do ja dilni apo do keni mundësi të vaksinoj tërë punëtorët shëndetësor dhe ata do të kenë rezistencë ndaj virusit. Mendoj se ky është kontributi më i rëndësishëm që kemi mundur ta bëjmë për të ndihmuar të fillojmë fundin e pandemisë, sepse pandemia do përfundoj vetëm kur të jemi vaksinuar të gjithë. Dhe kjo është vetëm dërgesa e parë. Do vazhdojmë të punojmë bashkë me kryeministrin për të siguruar më shumë vaksina në mënyrë që të vaksinohen të gjithë. Siç mund t'ju kujtohet, ne e kemi shoqëruar Kosovën gjatë tërë pandemisë. Pra kemi qenë me Kosovën gjatë tërë pandemisë. Kemi filluar marsin e kaluar duke ofruar pajisje mjekësore, qofshin maksa, ventilator, autoambulanca, pajisje për njësinë në kujdesit intensiv, apo rehabilitimin, renovimin e spitaleve, ose duke ndihmuar që të shpëtohet ekonomia, duke ofruar asistencë mikrofinanciare për buxhetin e Kosovës në mënyrë që të mund të luftoni këtë pandemi. Dhe tani, ja, po vim tek vaksinat, që shpresojmë se është përpjekja jonë e fundit në luftën kundër pandemisë. Prandaj, jam shumë i kënaqur dhe i lumtur sot që po shoh gjithë këta njerëz që po vaksinohen. E dini that this to us means se kjo për ne nënkupton dhe tregon se ne brengosemi për Ballkanin Perëndimor dhe brenda tij brengosemi për Kosovën. Faleminderit.